Një plagues i marmëzjarri është regjistruar paraditën e kësaj të hënë në qendër të qytetit të Shkodrës, në gjarë ka ndodhur rreth orës 9 në vendin e qytetit Dollari, teksa është plagosur marmëzjarri shtetësi Aleksandër Curaj, 40 vjeç. Ai është dërguar në spital dhe po merr ndihmë mjekësore, pasi është qelluar me katër plumba. Vendi ku ka ndodhur ngjarja ka një lëvizshmëri të madhe të qytetarëve, teksa ka folur dhe një nga dëshmitarët e ngjarjes, që i ka dhënë ndihmën e parë plagosurit. Unë i ku brapë rënë atë edhe pik. As kujt atë? Unë zonimën, edhe si ishet ti? Unë të të lyp. Shkove për bati e pava, që ranë të gjithë dhe zash një minesh. Personi që gjujti me bicikletë? O nuk e njëf. Nuk kam dërim që se njëf se ka njëf, e kanë patë të një. A po që nërë shumë të gjithë plakosë në jatë u ishtrim? 10 minuta, 10 minutët. Sa shkovoni, sa shë një, mi jep një një, e ri politi rëgur, edhe i zanimin. Qëfar gjanë një duke? Në stomak e kishtë problemi, tu e kishtë plakët. Kretja plakët, gjakë shumë. A po kanë pon duhet apo zdim? Kam, ka i prija tje vrat, a futi të në qosh edhe nuk di më fort. Për zote. Besoni? Ishe që i lanimin e parë? Pa, une. Kërkush të këtë dhe, e po për që ishte adhën e një mugo. Në këtë zonë ka shumë biznese dhe kamra sigurie që ka mundetsoj punë e policisë për identifikimin e autorit, i cili mësohet se pas ngjarjes është larguar me një biçikletë në brendësi të lagjeve të qytetit. Pak orë më vonë policia njoftoi se është bërë mundur identifikimi i autorit dyshuar të plagosjes së shtetasit DB 59 vjeç banues në Lezhë. Nga veprimet e para hetimore dyshohet se shtetasi DB e ka plagosur shtetasin Aleksandër Curaj për shkak të një borxhi që e kishte ky i fundit.